Në përmjën e së shtunës është zhvilluar ndeshja e tretë e finaleve e vlefshme për kampionatin kombëtar të basketbollit për meshkuj midis Teuta Basket dhe Goga Basket. Ekipi Teutës kaloi një sprov shumë të vështirë që erdhi jo vetëm nga zhvillimi i ndeshjes në fushën e kundërshtarit, por edhe nga një atmosferë armiqësore arbitrimit, e cila ndikoi shumë në mbarvajtjen e takimit. Megjithatë, djemtë e detit me kurajun që i karakterizon, ka përcyen vështirësitë e krijuara dhe i dhuruan sportdarësve dursak një spektakël të vërtet sportiv dhe bën një hap më pranë titullit kampion, duke fituar takimin me rezultatin 80-84. Edhe stafi televizionit Adrianet i uron ekipit të qytetarisë dursake suksese në ndeshjen e radhës, e cila do të zhvillohet ditën e mërkurë në orën 19:00 në Pallatin e Sportit Ramazan Njala.